Pse ankoni në emisionin Fix Fare? Neve jemi ankuar që mos bëj njëri me lunë në shtëpi, mos thyen me atyr tiktare. Kush e thyen në shtëpinë? I thyen babai. Ju kishit shkruar që edhe ju rreth babai. Po, po. Sa vjeç jeni? Unë jam 23. Sa vjeç janë motrat? Nuk e di, njëra 21, njëra 24. Po nana juaj? Nana nuk e di sa është, nana është në gjyq, në fier. Do shkojmë të shohim brenda si është shtëpia? Po. Jam ankuar 1000 herë në për gjyqet, në për drejtë, në për lartë, palaco nuk përdot me. Shifjen një dhe murin atje si kanën. Nuk kam që të bëjmë me. Ju keni hedhur babajnë tuaj në gjyq për... Ja, nuk vjen, e mollën polisi zonës, a janë një fordun në familje. Kë ka rrapur? Re, manë motrat dhe mua. Nuk e ti që të bëjmë. Ja, kemi edhe të voglë në të bëjmë. Po pse silet babaj kështu? Nuk e di. Edhe këtu e ka fyraj? Po, kom të bëjmë. Kom të bëjmë. Ja, dhe dera ati, dhe ati, ti plenë suka në fërë. Edhe derën këtu, kush e ka shqyër derën këtu? Ai e ka shqyër, babaj. Ja. Sok, me. Ai e ka shqyër derën. Motra është e sëmur? Po, e sëmur. I më mira sëmur, dhe në orë një. Edhe dritë është qeleku. Edhe o me zingrit prapë. Nuk kam qatë të bej me. Qëfar kërkon? Kërkon një banes. Që t'ikim t'i këtu. Që t'ikni bashkë me motrat edhe me nanën? Po. Që t'ikim, kërkom një banes tjetër, dore, duham t'ikim që këtu, duham një banes, ju lutem Fix Fare, më ndihmoj. Nuk dua asgjë tjetër. Punon? Po. Ku punon? A Xhaxhi. Po, babi të ka rrahur edhe ty? Po. Ku ka qenë era fundit që të ka rrahur? Njërë vetëm kam plasën buzën. Po motrën tjetër që është e smur? Re. Unë pash që çdo gjë në shtëpinë tuaj është e thyer, xhamat janë thyer, pasqyra është e thyer, dyert janë të shkulura. Kush i ka shkulur? Babi me tërë. Po për të ngrënë si a bën ju? Me rrogën tënde u shiheni sa merti? 10.000 lek manë. Në ditë? Në ditë. Po mami puno? Jo, mamë modën. Të gjithë hanë me lekët që s'jelë ti në shpi? Jo, mërën pensionin e modrës, a jo marë dhe unë. Po vlajnë e ka rrahur babi? E ka rrahur edhe atë e. Sa vjetë që është e? Së di unë. Ka vite që jure? Po. Që kur keshë në vogën? Po. Ja, të kesh edhe cukur. Qëfar është ajo? Po, të navarë një edhe si shpi. Ja. Se e mban babi këtë poshtë krevatit? Po, navarë një, do i navarë si një edhe. Me këtë ju kërcënuar? Me këtë, na. Keni edhe kasbat edhe guzhina karen fare. Guzhina i gatuim neve i që ham neve. Karen fare të guzhina. Tani babi me mamin ku flën gjumë? Mama e flën me qupat. Po, babi? Flën vëmë tia, pa lërë pa ndërruar, as lartë, as ndërrohet. E ka meni për të ka tru shpinë, s'ko si ka t'yre? Motra e smur fle aty? Po, motra ma dhe këtu, ma dhe këtu, rronë që mbat. Nuk kam qatë bej. Po ti vetë ku fle? Ani në homa, fle me frikë. Nuk kam qatë bej, duaj që të shkojtë e policia që në një moj. Nuk tu asë gjithë jetë. Tani ti në polici ke vajtur, qështja është në gjyqë? Po. Por ju nuk po duroni do të më, kjo është problem? Jo. Por atë zot, jo, nuk po duron dot më. Sa kohë ka që ka vajtur çështja në gjyq? Nuk e di, ka shumë. Keni marrë urdhër mbrojtje nga babai? Keni marrë 1000 herë, kam mamaja diku vjen atë në çan me vete. Po pse është akoma në shtëpi me ju babai? Nuk e di, nuk e di. Si do ja hani? Ne do të vitemi fare.